E dini cilët janë ish banorët e shtëpisë Big Brother VIP që kanë spikatur në Instagram këtë javë. Me disa ndryshime të vogla nga java e kaluar, këta janë personat që kanë fituar më shumë ndjekës gjatë kësaj jave. Në vendin e 10 renditet Luiz Zeli, i cili ka humbur 5000 ndjekës këtë javë. Në vendin e 9 renditet Efi Dedhes me minus 2000 ndjekës më pak nga java e kaluar. Në vendin e 8 është Kris Dragot, i cili rezulton me një rezultat minus 1000 ndjekës nga java e kaluar. Në vendin e 7 është Elvis Pupa, pasi ka ruajtur vendin e parë për të tretin javë radhazi. Këtë herë i kalon në vend të 7 dhe humb 1000 ndjekës në Instagram. Në vendin e 6 renditet Jori Deli. Ajo është një nga konkurrentet e Kepit të Tundimeve që transmetohet në televizion, por këtë javë ajo ka humbur 1000 ndjekës. Në vendin e 5 është prezantuesja e emisionit Kepit të Tundimeve Kiara Tito. Ajo ka patur një rritje këtë javë duke shtuar vetëm 1000 ndjekës të rinj. Dhe në vendin e 4 është Kesi Medini, e cila si Kiara dhe ajo ka fituar 1000 ndjekës këtë javë. Olta Gixhari renditet në vendin e 3, e cila është duke xhiruar dhe filmin në kuadrin të dashurisë. Në vendin e 2 renditet Dea Michel, duke kujtuar se vendi i parë javën e kaluar e mbante pikërisht ajo, duke shtuar këtë javë vetëm 3000 ndjekës të rinj. Dhe në vendin e parë pozicionohet Ronaldo Sharka. Këtë javë ai ka fituar 5000 ndjekës duke shkuar kështu në 148000 ndjekës në total.